Për shumë në grua, në rafje në gruas avokatit, ka kontraktoj dikët tjetër. Nuk shkoj vete, as të ka jo në gjarje. As të ka jo në gjarje, por nuk pranoj për pas kur mori oferta për të eliminuar fizikisht. Ka një loj regulli edhe vras me pages, disa gjëra nuk i prekin, kështu që ka një farë respekti edhe për fëmijët edhe për femra. Ndoshta mendojnë edhe të keqen kur nesër të shkojnë në burg, kam përshtypjen, ku do më thënë njerës të cilët të kryen krime ndaj fëmijëve apo grave për buzën, për së kutuar, për buzën nga të burgosërit e tjerë. Edhe ata që shkojnë për përdunime dhe për abuzime me femrat. Edhe për të ardhmen, kështu që mendojnë edhe fundin, që këta mund përfundojnë burg, kështu që... E qartë, a mund të ketë?